30 familjen në lagjen Kodër në Sarand ankohen për mungesën e ujit të pishëm dhe rrugës. Sipas banorëve, rruga është e ngushtuar dhe nuk kalojnë dot as zjarr fiksja as ambulanca në raste emergjente. Banorët tregojnë se janë ankuar në bashkinë e Sarandës prej disa vitesh tashmë, por nuk po gjehet zgjidhje. Rruga është e bllokuar nga një mur rrethues ku më parë ka qenë një bunkier. Banorët sqarojnë se në projektin e urbanizimit të zonës rruga duhet të ishte pa pengesa, por realiteti është ndryshe. Kemi vajtur në bashki, kemi kërkuar hapjen e rrugës, jemi skandalizotit. Ambulanca nuk vjen, të kemi një të sëmur, do ta çojmë me kral lart në rrugë, shprehet një prej banorëve. Neve nuk kemi as rrugë, as ujë. Mirë, problemin e dritave kemi të mbaruar, kemi vajtur në bashki, kemi kërkuar për hapjen e rrugës. Ne jemi skandalizotit këtu. Tu bop e korrentit këtu kanë ngelë në ajër, shikojini vetë. Rrugës kemi fare, ambulanca nuk vjen. Të kemi një të sëmur duhet ta ngrimë në kurista që jemi lart në rrugë. Vajtëm kaq vite kemi vajt në bashki, kemi bërë kërkesë dhe par vjet dhe tani para një jave. S'na kanë dhënë asnjë rrugë zgjidhje. Do vim sot, do vim nesër. Që kshu ne nuk kemi asnjë lloj shpresë me këta. Nuk e di këtu kanë bërë një mur te kati par. Ka qenë rrugë që kaloni më përpara, tani është bërë një mur e kanë bllokuar, nuk e di kush e ka bllokuar, nuk jam interesuar fare. Po që neve dua është kopësht. Faktikisht është bërë kopësht. Kanë mbjell limona, kanë mbjell portokale. Aty duhet të kalon dhe rrugë si pas projekti? Po, aty është rrugë. Edhe ka qenë rrugë, e duhet të kaloj rrugë. Juve shikojni gjendjen si është gjendja, nuk kemi absolutisht asnjë metër rrugë të kalojmë. Ne kemi shumë vite që ankohemi për këtë punë. Vemi në bashki vit për vit, një herë në muaj. Vemi në bashki gjithmonë, asnjë shpresë, asnjë përgjigje, thot një tjetër banore e pallatit. Shkojmë, neve kemi shumë vite që ankohemi për këtë punë. Vemi në bashki vit për vit, një herë në muaj, çdo ashtu vemi në bashki gjithmonë. Asnjë shpresë, asnjë përgjigje nuk na japin. Na thon do vim sot, do vim nesër, asnjë njeri nuk vjen. Rrugë për të kaluar s'kemi, ujë s'ka, dritat për i bret. Pasti se kush ka bërë një bunker, një mur e kanë thurur atje, edhe nga do kalojmë ne të sëmuret një njeri të ketë një hall, një fëmia, një të moshuar, një njeri, ta çojmë në spital nuk mundemi. Sepse nuk kemi nga të kalojmë. Kush e ka bllokuar rrugën atë? Kush e ka bllokuar? Mund të na thoni sepse ne kemi 3 vjet që vemi në bashki për këtë punë dhe nuk na kthen përgjigje asnjë njeri. Vin gjithmonë këtu, gjithmonë tallen. Do ta bëjmë sot, do ta bëjmë nesër, do ta bëjmë sot, do ta bëjmë nesër dhe asnjëherë nuk vin ta bëjnë. Dhe për bashkis për taksa e për gjëra i përgjigjemi deri më një. Për çfarë do gjë? Bashkia është e detyruar të shërbejë dhe këto pislëqet, nuk i vënë punëtorët e bashkisë të vinë. Ç'bëjnë me fshesarinë vërdall tër ditën? Përse t'ia japim taksat bashkisë? Tere, edhe ju jeni banorë këtij pallati? Po jemi banorë këtu tek i pallati, edhe na i zën rruga këtu, që nuk vjen dot makina as zjarfikse, as ambulanca, as makina private këtu. Edhe këtu ish bunkeri që ishte rrethuar, tu botë ujit kanë ngelur në ajër, se nuk kalojnë dot këtu nga që është zonë. Kur është rrethuar ky si ka 2-3 vjet, kam mos ka dhe më shumë. Se ne ishim në Greqi, u kthiem tani dhe gjetëm të rrethuar këtë. Ka pasur rrugë këtu më përpara? Që projekti për rrugë, po ka ngelur në ajër. As u bas. Po në bashki çfarë ka thënë janë ankuar? Jemi ankuar edhe gjithnjë që do ta zgjidhim këtë problem, do ta zgjidhim edhe asnjëherë se kanë zgjidhur këtë problem. Ne vajtëm kaq vite mordial që kemi këtë problemin e rrugës. Nuk kemi rrugë, nuk kemi deri tani kemi ardhur nga kjo anë, po shikon e vetë se si është rruga. S'kemi rrugë vetëm për të kaluar me këmbë. Për makina s'kemi rrugë. Kemi patur më përpara këteja, këte na kanë bllokuar. Thojnë janë prona tona, nuk na lënë të kalojmë. Tani janë shtruar tubacionet e ujit, nuk kemi as vendin për të kaluar tubacionet e ujit. Këtu kemi vajtur disa herë në bashki, na kanë përcjellu, na kanë thënë që do t'ju a shikojmë, edhe dje erdhi shefi i Zoti Plum, erdi këtu e pa vetë gjendjen, tani të shikojmë çdo bëjmë se këtu është një bunker. Edhe thonë që nuk e heqim bunkerin neve pa ardhur një vendim nga lartë. Është futur një pjesë atje, tani pse të jetë bunkeri atje? Pse mos të hapet rruga? Ajo është pronë private? Është pronë private. Apo e ka zënë dikush? E kanë këta, nuk e dim tani, shuek. Edhe ne jemi në gjendje shumë të keqe. Ne jetojmë në Sarand si kur jemi në një fshat. Deri vjet s'kishim as drita, me zina vurën dritat këtu. Tani jemi në gjendje shumë të keqe. As rrugë, as për ujin bëhet shumë problem tani, se shtrojnë tubacionet e reja të ujit.
nga do kalojnë tubacionet. Po su hoqin këto që të hapet rruga këtu, s'kemi asuj. Pëllum Balimi, drejtori shërbimeve në bashkinë Sarand, thot se kemi marrë kontakt me banorët. Problemi ujë të pishëm është më i thjesht do zgjidhet me investimet që po bëjnë në këtë zonë nga ujësjellësi. Ndërsa për rrugën Alimi sqaron se është bllokuar nga një pjesë shkëmbi, e cila kur janë ndërtuar godinat nuk është marrë në studimin urban të zonës dhe ne do të mundohemi ta hapim. Kemi marrë kontakt me banorët, kemi shkuar, kemi parë edhe gjendjen direkt në vend. Problemi ujë të pishëm është problemi më i thjesht do zgjidhet me investimet që po bëjnë tash në qytet. Ata do të marrin ujë se gjithë këto gjëra për të marrë ujë njerëzit vetëm. Nuk ka shansi në të themi atyre, s'keni ujë. Do marrin ujë nga tubacioni, kundrejt rregullave, kundrejt standardeve që ka projekti, dhe të jenë të garantuar që do furnizohen me ujë. Mirë, pa ta kishin një problem të ditë. Donin që linjën të kalonin në një pjesë, ku dhe rruga është e blokuar nga një pjesë shkëmbi, ose nga një dalje që ka, e cila kur janë ndërtuar godinat, nuk është marrë pjesë, nuk është marrë studimin urban të zonës. Dhe këtë kërkojnë që të hapet zona, të hapet kjo rruga atje, dhe ne do mundohemi të hapim. Duke parë se kundër studimi, që ose s'ka studim do bëjmë, një studim shumë të thjeshtë, shumë të shpejt, dhe do bëjmë hapjen e rrugës. Njëkohësisht zgjidhet edhe problemi i kalimit të tubacionit të ujit, pa peripecira, po zgjidhet drejtësisht. IKMT ka publikuar në faqen e tij në Facebook disa video të shëmbjeve me eksploziv të telekomanduar të ndërtesave pa leje në zonën e parkut arkeologjik të Butrendit. Këtë rall IKMT ka ndaluar në Gjirin e Artës, ku ka kryer tre shpërthime të njëpasnjëshme të objekteve që gjenden në hyrje të Gjirit pranë vaskave të peshkut. Këto objekte përdoreshin nga peshkatarët e zonës. Sipas informacioneve të para, mësohet se në total janë prishur 13 objekte pa leje, ku disa prej tyre janë prishur me lëndë eksplozive. Sipas IKMT-s, në këtë zonë ishin një numër i konsiderueshëm objektesh pa leje. Sipas IKMT-s, aksioni do të vazhdojë deri në pastrimin total të parkut kombëtar të Butrindit nga objektet pa leje, pasi kjo është një nga zonat turistike më të vizituara. Po sipas burimeve pranë IKMT, aksioni do të vijojë në qytetin e Sarandës javën tjetër, ku në fokus të inspektoriatit do të jenë disa ndërtime të rrugës 5, të cilat pengojnë vazhdimin e punimeve për kompletimin e rrugës së 5. Sipas informacioneve, këto familje janë të shpronësuara dhe pritet vetëm shëmbja e 5 objekteve që pengojnë punën. Ndërmarrja e ujësjellës kanalizime SHA ka filluar punimet për ndërtimin e linjës së ujësjellësit në lagje nr. 4 në Kodër. Punimet do të jenë në segmentin rrugor nga sheshi Europa deri në sheshin Kosova. Sipas ndërmarrjes së ujësjellësit, punimet për rehabilitimin e rrjetit do të vazhdojnë disa ditë dhe për këtë u kërkon qytetarëve mbështetjen dhe mirëkuptimin e banorëve të zonës për mbarvajtjen e punimeve dhe realizimin e tyre në kohë. Sipas të dhënave të bëra publike nga Istat, shqiptarët udhëtojnë më së shumti me mjete toksore. Të dhëna tregojnë se tremujori 3 i vitit 2015, sezoni veror, pati një total daljesh nga Shqipëria prej 1.171.409 personash. Edhe agjenci turistike e konfirmojnë këtë fakt, duke treguar se dy vitet e fundit kjo tendencë ka ardhur duke u rritur. Shqiptarët zgjedhin gjithnjë më tepër destinacione që mund të arrihen me tokë për dy arsye: të vizituarit e më shumë shteteve dhe kosto më e lirë krahasuar me udhëtimet me avion. Megjithatë, dhe kjo e fundit përbën një nga format e frekuentuara për udhëtimet, ndërsa forma e udhëtimit përmes detit bie në sy që përdoret kryesisht në sezonin e verës, ku dhe shifrat tregojnë për dalje më të mëdha në numër. Seksioni greqisht i CNN International ka publikuar pjesën e dytë të intervistës me kryepeshkopin e kishës autoqefale shqiptare Anastas Janulatos. I pyetur për prishjen e kishës së Shën Athanasit në Dhërmi, kreu i kishës ortodokse e quajti një episod të pakëndshëm ndëryrjen e shtetit, ndërsa foli për prona të shtetëzuara gjatë kohës së komunizmit që kishës nuk janë kthyer ende nga shteti shqiptar. Është një detaj jo dhe aq i këndshëm. Qeveria nuk ka kthyer ende pronat e kishës të shtetëzuara nga shteti komunist, theksoi Janulatos, i cili qartësoi se ka manastire që i përkasin kishës ortodokse, por që nuk janë kthyer. Shpjegon se çfarë është e shenjtë dhe çfarë nuk është. Nuk është një çështje që nuk mund të përcaktojë pushteti. Kryepeshkopi deklaroi për CNN grek se ortodoksët në Shqipëri janë 22% e popullsisë, shifër që sipas tij tregon se ortodoksët nuk janë shumicë, por asnjë ishull i vogël. Janë një pjesë e gjallë dhe aktive shoqërisë sipas tij. Janulatos tekson se marrëdhënie ndërfetare duhen trajtuar me shumë kujdes në Shqipëri dhe se kisha duhet të përçojë besimin tek shoqëria.
Ekipi i Butrindit ditën e shtunë do të luajë me ekipin e Dinamos në stadiumin Andolapa të qytetit të Sarandës. Të shtunën pra rifillon kampionati kombëtar i kategorisë së parë. Pas një pushimi një mujor, ekipi i Butrindit do të kthehet përsëri në fushën e blerë. Trajneri i Butrindit Flamur Sheu tregon se ekipi po përgatitet me intensitet për të arritur formën sa më optimale në ndeshjen me Dinamon. Tekniku Sheu tregon se tashmë tek Butrindi janë zyrtarizuar dy afrimet e para. Bëhet fjalë për futbollistët Lorenz Shehaj dhe Ardit Çejvani, i pari sulmues e i dyti mesfushor me tipare të avancuara. Sipas teknikut të Butrindit, në ditën e vijim pritet konfirmimi zyrtar edhe për dy futbollistë të tjerë, të cilët kanë arritur akordin parimisht për të luajtur fazën e dytë me ekipin e Butrindit. Tekniku Sheu thekson se mbrojtësi Kuçi dhe portieri Adhunaj mbeten pjesë e ekipit të Butrindit, pasi ata me paraqitjet e tyre kanë justifikuar besimin e stafit teknik.